Ky që po shihni në ekran është vendimi i gjykatës Lezhë mbi sekuestrimin e një ndërtimi në zonën qendrore të plazhit të Shëngjinit me kërkesë të prokurorisë së Lezhës për falsifikim të lejes së ndërtimit për një objekt nënkatësh. Bëhet fjalë për këtë ndërtim në emër të shoqërisë Kalaja Impex SHPK, që ka mbir krejt papritur dhe sipas gjykatës në mënyrë abuzive në bulevardin Wilson në Shëngjin. Por pavarësisht vendimit që mban datën 16/4/2018 dhe firmën e gjyqtarit Ilir Përdeda, i cili ka vendosur sekuestro preventive mbi objektin e shoqërisë Kalaja Impex SHPK, pra për këtë ndërtesë që po shihni në ekran, vendimi jo vetëm që nuk është zbatuar, por aty po lejohet të kryen ende punime siç tregojnë edhe këto pamje. Ora News ka mësuar se këtë të premte në objektin që duhet të ishte në sekuestro, ka mbërritur edhe policia pas një telefonate nga një qytetar, por pavarësisht kësaj, siç duket, punimet vijojnë. Prokuroria e Lezhës ka regjistruar kallëzimin e bërë për falsifikim dokumentesh dhe shpërdorim detyre në muajin shkurt të këtij viti, për ndërtimin që, siç u faktua, nuk kishte ruajtur distancën urbanistike, duke u ndërtuar kështu në mënyrë të paligjshme ose në shkelje të rënd të lejes. Sipas vendimit, policia gjyqësore ka verifikuar dokumentacionet e dorëzuara nga shtitasi Astrit Nimani në lidhje me lejen e lëshuar nga KRT Shëngjin dhe e rinovuar nga Bashkia Lezhë në 24 janar të këtij viti. Sipas ekspertizës, ka rezultuar se leja e ndërtimit, shesh ndërtimi dhe studimi pjesor urbanistik janë falsifikuar përmes metodës së imitimit. Në bazë të praktikës, pas vendimit të gjykatës për rastet e sekuestros, që është e parashikuar edhe në vendim, ngarkohet oficeri i policisë gjyqësore Alfred Gjoka dhe zyra përmbarimore Lezhë për të zbatuar vendimin, pra për të ndaluar punimet në kantier. Por fakti që në këto objekt vjen të ndërtohet tregon që vendimet e gjykatave mbeten vetëm në letër, ndërkohë që ato duhet të zbatohen pavarësisht faktit se subjekti atakuar mund të ketë drejtë ta çojë vendimin në apel. Kjo bëhet edhe më rënd kur po flitet kaq shumë për procesin e vettingut, për njerëzit që duhet të japin drejtësi, që janë gjykatësit dhe prokurorët, dhe në këtë rast është prokuroria ajo që nuk e zbaton një vendim të gjykatës.